Rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë pas kësaj panorame sportive që ndoqë miqtë dashur për kampionatin e kësaj jave. Sigurisht do ta komentojmë me një protagonist i jo të fushës, por të komentit është Alfred Gura, kolegu im. Mirëmëngjes Alfred. Mirëmëngjes Flavio, mirëse u gjej. Si të dukë kjo fundjavë sportive? Një fundjavë emocionuese me shumë gola në fakt edhe në kampionatin shqiptar që rallë ndodhë që të shikojmë... Vetëm kur shiten ndeshit, zakonisht bëna shumë gola? Se vazhdojnë shiten. Nuk e di. Rallë shikojmë kampionatin shqiptar... Por me vërtet se diti që shiten ndeshit? Pak të në prova nuk kemi. Okej, okay, dakor, vazhdo. Në kampionatin shqiptar rallë ndodhë që të shikojmë... le ta themi një numër të lartë golash, por kjo fundjavë ka duruar shumë gola. Vetëm në dy ndeshje janë shënuar plot 12 gola. Pikërisht në ndeshje Kastrioti Kuksi e përfunduar me fitoren e veri lindorve 6-1, por edhe në sfidën me Slaçit dhe Dinamos, e cila përfundoi me fitoren e Kurbinazve me rezultatin 5-0. Tashmë duket se pas javës së 11, sa vjen dhe le ta themi klasifikohen ato ekipet që janë më shumë pretendente, por edhe ekipet të cilat do të luftojnë për mbijetesë në këtë sezon. Tirana arrin të rikthehet tek fitoria pas dy ndalesave, pas humbjes me Kuksin dhe barazimit me Skënderbeun, ndërkohë që Kuksi edhe njëherë konfirmohet si një ekip le ta themi pretendent serioz. Diçka e tillë e tregon edhe fitoria e thellë 6-1 ndaj Kastriotit. Në të njëjtën kohë, verilindorët i bëjnë shumë presion Tiranës, që për momentin e mban kreun e klasifikimit, por diferenca tashmë si dihet është vetëm një pikë, pra mes Kuksit dhe Tiranës. Teuta dhe Vllaznia barazuan në këtë javë me njëra tjetrën, mund të quhet një rezultat deri diku pozitiv për Vllaznin, duke qenë se që nga minuta e 30 Shkodranët kanë luajtur me një lojtar më pak, ndërkohë që nga ana tjetër Teuta pas largimit apo pas dorëheqjes së trajnerit Edi Martini merr pikën e parë me trajnerin e ri Renato Arapi, që duhet theksuar që sezonin e kaluar ishte kapiten dhe luante pra në fush, ndërkohë që në këtë sezon fillimisht ishte drejtori sportiv dhe tashmë pas largimit dhe dorëheqjes së Edi Martinit ka marrë drejtimin e ekipit Dursak, duke qenë një njeri afër klubit dhe një njeri që njeh shumë mirë skuadrën. Ndoshta mund të kishte bërë më tepër Teuta, duke qenë se siç e theksova Vllaznia ka luajtur me një lojtar më pak për më shumë se 60 minuta, por Shkodranët ja kanë arritur që marrin një pikë me shumë vlerë dhe ndoshta mund të kishin marrë edhe më tepër nëse do të kishin shfrytzuar ato raste që patën. Me pak fat pra mund të kishin marrë edhe dy pikë të tjera. Ndërkohë javën e kaluar patëm dorëheqjen e parë, largimin e parë të trajnerit, por duket se aq ishte sa të hapi rruga dhe nuk po rreshtin më. Hapi rrugën dorëheqja e Martinit, më zgaboi kaluan apo jo 24 orë dhe u largua Gugash Magani nga Ignatia. Në fakt fillimisht u tha nga klubi Rogozhinës se tekniku dha dorëheqjen, por ky fundit e mohoi diçka të tillë, duke theksuar se më shkarkuan, pra largimi i Maganit nuk ishte një dorëheqje ndryshe nga ajo e Martinit, por ishte një largim për shkak të rezultateve negative te Ignatia, por edhe trajneri i ri për Paindë ai nuk është se mundi që të bënte diçka në këtë le ta themi premier të tij në stolin e Ignatias, pasi Rogozhinasit u mposhtën nga Tirana me rezultatin 0-2. Humbje thellë edhe për Dinamon, 5-0 ndaj Laçit. Aty besoj kemi një trajner që do fluturojë diku. Në fakt prej kohësh Shkëmbi është në diskutim, por për momentin duket se ka besimin e drejtuesve. Ndoshta nuk e di, është mund të jetë edhe mungesë, mund të jetë çështje mungesë emrash zvendësuesi. Por që gjithsesi janë ende duhet pritur ende se çfarë do të ndodh me aventurën e Shkëmbit në krye të Dinamos, duke qenë se Dinamo është një ekip i mirë investuar, sidomos sa i përket Mercatos në këtë sezon, pavarësisht se vjen nga kategoria e parë, por nëse marrim parasysh Mercaton që ka bërë klubi kryeqytetas gjatë verës, natyrisht që pretendimet për klubin Dinamovit, drejtuesit e klubit janë shumë të larta dhe jo të luftoj apo le ta themi të ndodhet në zonën e rrezikut sa i përket rënjes një kategori më poshtë, pasi Dinamo pretendon shumë, pavarësisht se përballë kishte një ekip si Laçi dhe e dimë të gjithë që në Laç është shumë e vështirë, pra në fushën e Laçit të marrësh rezultat pozitiv, por një humbje e tillë dhe në fakt nuk është e para për Dinamo, pasi edhe me Vllaznin disa javë më parë ka pësuar një humbje të tillë edhe ndaj Dinamo kur rifet të thellë. Edhe ndaj Tiranës në derbi pësoi një humbje të thellë. Pra këto rezultate duket se i shtojnë pikë pyetjet
e së ardhme se trajnerit Bledi Shkambi në kryet e klubit kryeqytetas. E kuptoj. Ndërkohë një kampionat që jemi mësuar ta shohim me ndryshime trajnerësh, por ende nuk ka pasur kështu rokadash, është pikërisht kampionati italian. Si duket janë qetësuar gjakët edhe pse tabela e renditjes është paksa e çuditshme nga ato ekipet që pretendojnë, problemet e Juventusit etj. Në fakt në kampionatin italian nuk ka rokad trajnerësh, por këtë fundjavë ka pasur rokad në renditje. Napoli kalon nga vendi i parë në vendin e tretë. Pas humbjes me Atalantën, ndërkohë që Milani ringjitet në kryet, tashmë e vetme edhe pse vetëm me një pikë diferencë nga Interi. Interi ka mundur këtë fundjavë të marrë një fitore shumë të rëndësishme në transfert ndaj Romës, aq më tepër përballë kishte ishin Mourinho, trajnerin e famshëm të tripletës, por zikaltërit ja kanë dalë që në pjesën e parë të shënojnë 3 gola, ndërkohë që në pjesën e dytë më pas arritën të menaxhonin mjaft mirë dhe të ruanin edhe portën të paprekur, duke mos pësuar, duket se pak na pak edhe Simone Inzaghi po ja merr dorën Interi, ta themi, sepse ka treguar që është një trajner i aftë, sidomos sa i përket Serisa italiane, pas kualifikimit në fazën tjetër të Champions League me Zikalterit, diçka që nuk ndodhte prej shumë vitesh tek Interi, në mos gaboj që nga viti 2011, për të kaluar në përtej fazës e grupeve në Champions League. Por duke se tashmë idete e Inzagit po zbatohen mjaft mirë nga futbolistët e Interit në fushën e lojës, diçka e tillë u pa edhe ndaj Romës, pavarësisht se nuk është Interi i vetmi ekip që e ka mundur Romën gjatë këtij sezoni. E kemi theksuar edhe këtu që ekipi Mourinhos ka shumë oscilacione, ka patur, le ta themi, ndalesa edhe ndaj ekipeve të ashtu quajtura të vogla. Gjithsesi, e theksoj edhe njëherë që Interi është aty, ka përfituar mjaft mirë nga humbja e Napolit, duke parakaluar në renditje, edhe nga Milani është vetëm një pikë larg, ndërkohë që duhet theksuar se vetëm pas 2 javësh Milani dhe Napoli përballen me njëra tjetrën, ndërkohë që pothuajse gjatë gjithë muajit dhjetor, në mos gaboj edhe 2 javë apo 3 që luhet Serie A gjatë këtij viti, Interi ka një kalendar relativisht të lehtë, çka do të thotë se mund ta mbyll fazën e parë ndoshta edhe këtë vit. I ka mundësit pra në letë për të mbyllur në vendin e parë, duke qënë se edhe Milani luan përbal Napolit, pra në një përbalje direkte. Ndërkohë që për të këthyrë tek dueli mes Napolit dhe Atalantës, pasim poshti Juventusin në transfert, Atalanta rikthet të bëj një tjetër paraqitje shumë të mirë po në transfert, duke se Atalanta është ai ekipi që u bje në kokë këtyre skuadrave të mëdha, me Interin barazoni. Nuk ka të njëjtin imazh, por si ekipi ka ofruar një futboll të mirë. Në fakt vitet e fundit Atalanta po tregon rritje, nëse në sezonet e shkuara i mungonte ajo eksperjenca, duket se këtë sezon skuadra e Gasperinit ka fituar një eksperiencë më të madhe dhe kjo duket qartë sidomos ndaj ekipeve të mëdha, pasi siç e dim, ndaj ekipeve të mëdha më shumë se sa cilësia, talenti apo grupi, normalisht një rol shumë të rëndësishëm luan edhe eksperjenca, dhe Atalanta po e tregon diçka të tillë në këtë sezon, dhe jo më kot është vetëm 4 pikë larg kreut dhe konsiderohet si një nga ekipet pretendente sa i përket çështjes së titullit në Serie A në këtë sezon. Gjithashtu dhe Juventusi ja ka dalë të marrë një fitore, duke një fitore 3 pikë që e ngjit në vendin e 5. Është aty ende, pavarësisht për momentin 7 pikë nga zona Champions, por Bardezin për momentin duket se janë aty, mund të luftojnë ndoshta për zonën Champions, pasi për kampionat e shikoj shumë të vështirë, sidomos duke parë ecurinë e Milanit, Interit, Napolit apo Atalantës, dhe besoj se një vend në katërshën e parë për Juventusin mund të cilësohet si sukses në këtë sezon, duke parë problematikat e shumta që kanë shoqëruar, sidomos në këto 16 javë që janë luajtur deri më tani në Serie A. Ndërkohë edhe kampionati gjerman ka ofruar një super përballje në këtë fundjavë. Në fakt kampionati gjerman ka patur klasiken mes Dortmundit dhe Bayernit. Bavarezët ja kanë dalë që të fitojnë në Signal Iduna Park me rezultatin 3-2, ka qenë një ndeshje spektakolare, unë e kam ndjekur, dhe si çdo sfidë tjetër mes këtyre dy skuadrave nuk ka munguar spektakli, nuk ka munguar Haaland, po ashtu dhe Lewandowski, protagonistët kryesor të këtyre dy skuadrave, por edhe të sfidave të tilla. Natyrisht, ka qenë Bayerni që ka kaluar fillimisht në avantazh, kemi patur përmbysje të Dortmundit e më pas i përmbysje të Bavarezve, të cilët pas kësaj fitore janë shkëputur me 4 pikë
nga Dortmundi, pasi për para kësaj ndeshje, diferenca mes tyre ishte vetëm një pikë, por edhe njerë Bayerni të regon që është super fuqi, është Bayerni dhe naturisht është edhe dominusi i Bundesligës, si në sezonet e kaluara, pashtu edhe gjatë këti sezoni, pavarësisht se në këtë sezon me Nagelsmanni, trajnerin e ri, ende nuk është ai Bayerni që kemi parë në sezonet e shkuara, sidomos se i përket Bundesligës, kur jemi gati në mbyllje të fazës së parë dhe nuk e kemi atë shkëputjen e zakonshme të Bayernit siç ndodh në siç ka ndodhur në sezonet e kaluara. Edhe Dortmundi shumë pretendent. Edhe Dortmundi natyrisht ka një Haaland shumë i frikshëm. Në fakt Dortmundi ka vuajtur disi mungesën e Haaland, se kujtojmë vetëm para dy ndeshjesh Haaland ka mundur të rikthehet dhe me Bayernin këtë fundjavë nuk ka luajtur 90 minuta të plota, ka qenë titullar, por është zvendosur në pjesën e dytë për shkak se ende nuk e ka të formën e tij të frikshme ta themi, edhe ndaj Bayernit ka bërë një paraqitje shumë të mirë, ka gjetur dhe golin dhe duhet theksuar se Haaland është një rrezik konstant ndaj çdo mbrojtje dhe diçka e tillë vure edhe në sfidën e kësaj fundjave ndaj Bayernit, aq më tepër kur trembet një mbrojtje si ajo e Bayernit apo një portier si Neuer, imagjino se çfarë ndodh me mbrojtjet e tjera, sidomos në Bundesligë përballë një kundërshtari si Haaland që ka përshtypjen merkaton e ardhshme vërtet ta mbash. Është shumë e vështirë ta mbash, pavarësisht se flitet për komisione të jashtëzakonshme, për çmim të jashtëzakonshëm sa i përket kartonit të tij, por është shumë e vështirë që një futbollist është shumë e vështirë që një futbollist si Haaland të qëndrojë te Dortmund, që natyrisht mund të pretendojë vetëm për kampionatin gjerman, që është Champions League. Jashtëzakonisht e vështirë edhe për të arritur një trofe të tillë kur përballë ke Bayernin. Por e theksoj një futbolist si Haaland natyrisht e meriton një super ekip, një ekip që natyrisht pretendimet kryesore i ka në Champions League. Edhe në drejt Italia, besojmë. Kam përshtypjen se Reali është mbetet pretendenti kryesor për të marrë futbolist, jo vetëm si Haaland, por edhe si Mbappe. Edhe pse edhe futbolli italian ka ndryshuar, nuk të japin më kavilje në dorë, se diku. Mere kavilje me vete vazhdo, urdhra. Nuk qëndron çështja vetëm tek kavilja, por qëndron çështja tek aspektet ekonomike që vështirë se ekipet italiane mund të përballojnë shumë si ato për të marrë një futbollist si Haaland. E provoi Juventusi me Ronaldon dhe tashmë e dinë të gjithë. E dinë të gjithë se ku ka arritur, se për çfarë po flitet, pra për çështjet e plusvalencave apo të dhënave fiktive sa i përket aspektit financiar. Përqendruar tek Ronaldo, por Manchesteri ka dhënë një trajner të ri i cili tha nuk ishte aq keq United sa që mendoja se do e gjeja. Në fakt fitoren e United dje ndaj Crystal Palace unë do të cilësojam më shumë se sa, le ta themi, një merit edhe një fat. Braziliani Fred ka nxjerr nga le ta themi repertori i tij një super gol, edhe pse me djathën, është një futbollist që këmbën e tij natyrale ka pra gjunë me të majtën, por ka nxjerr një gjuajtje me të djathën duke realizuar një super gol, edhe vet trajneri Ragnik nuk e besonte, madje pas ndeshjes ka deklaruar se kanë pyetur asistentët e mi se ku shënoi, pasi pashë gjuajtje me djathën dhe kur më thanë që ishte Fred nuk parrija ta besoja. Pra vetëm një perlet e brazilianit i dha mundësinë Ragnik që të debutonte me fitore në takimin premier të tij në stolin e Manchester United, por duhet të theksuar se pretendimet e United dhe drejtuesve të djajve të kuq në këtë sezon nuk mund të jenë kurse si ato për titullin kampion, por të paktën të kualifikohet në Champions League, pasi për Ronaldo do të ishte një zhgënjim shumë i madh që pas rikthimit në Old Trafford të mungonte me njëherë pra në sezonin pasardhës të mungonte në Champions League, aq më tepër duke ditur natyrën dhe egon e një futbolisti si Ronaldo, që gjithmonë pretendon të luajë në nivele të larta dhe natyrisht këto nivele janë vetëm në Champions League përveç Premier League-s që natyrisht dihet se çfarë përfaqëson. Dhe ti e di që më rakuim është për ta mbyllur edhe me Messi-n, fituesi i 7 herë Topi i Art, duket se është shumë larg Topi i Art nga ajo që po ndodh me të dhe me ekipin e tij. Messi duket sikur shkoi në Paris për të qenë afër Topit të Art, pasi Topi i Art dhe ceremonia zhvillohet në Paris. Pasi në fushën e blerë, duket se është shumë larg aty mesit të 7 topave të art, aq më tepër pastaj që në këtë sezon, pra pas fitimit të trofeut të 7, kritikat kanë qenë të vazhdueshme dhe Messi duket sikur edhe në këtë fundjavë nuk i është përgjigjur këtyre kritikave, pra nuk është përgjigjur në fush. Paris Saint-Germain vetëm në minutën e 92 ka shmangur humbjen ndaj Lens, një gol i Wijnaldum shpëtoi parisienët nga humbja. Messi ka qenë titullar për 90 minuta, por duket se e theksova edhe pak më parë, duket se nuk ka dhënë asnjë përgjigje në fush,
për të treguar që shikoj se e meritoi edhe këtë top të 7, pavarësisht se tetin like qof pastaj. Like qof. Fjala të Messi nuk je përgjigje, ne përpiqemi dhe u përpoqim gjatë këtyre 3 orëve të jepnin gjithë përgjigjet për aktualitetin, për fshidhje atë sportive. Falenderojmë Alfred Gurën, atë ditë të mbar. Do të rishihemi me të të hënën e ardhshme kur është një shqeto sportive. Bashkë do ndajemi në këto momente, miqtë dashur, për të ritakuar nesër në 7:00, sigurisht ftesa është që ju të vazhdoni të qëndroni me programacionin ton në vazhdim, deri atëherë paçi një ditë të mbar. Puthi dhe përqafime. Për të gjithë.